Bordi i transparentës ka vendosur që e reja të trektimit të hidrokarbureve në vend, duke njësur nga kjo e mërkur, nafta do të shqitet me 10 lek më shumë për qytetarët në 250 lek për liter, nërsa benzina me 223 lek. Si pas një oftimit të bordit, vetëm gazi ka pësuar ullet të qmimi duke u trektuar me 86 lek për liter. Si pas bordit të qeveris, këto qmime reflektojnë ndryshimet që janë shfashur në treqën dërkomtare. Në mbledin e ksetë mërkure, ndryshen nga heret e tjera, bordi ka theksuar se gjdo operator ekonomik me shumic dhe pakic është i lirë të trektuar këto nën produkte me qmime më të ulta se si qmimet maksimale të miratuar nga bordi. Ky përcaktim në njoftim vjen një ditë pasi në Komisionin e Ekonomisë u diskutua se në disa pika të tregtimit ka abuzime nga tregtarët të cilët shesin një çmim tjetër naftën për konsumatorët. Çmimet e caktuara nga bordi hyn në fuqi në datë 8 qershor prej orës 18 dhe do të jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku do të pasqyrohen edhe ndryshimet e çmimeve të shitjes. Në rast të shkeljeve të konstatuara nga operator të ndryshëm, bordi thekson se do vendoset pezullimi i aktivitetit.